Sonja dhe Zotrin, mirëprisni në studio Lulzim Zeqe. Mirëmbrëma. Quhem Lazim Lativi. Jam shqiptar i Maqedonisë. Jam 47 vjeç. Por drama edhe dashuria ime ka lidhje vetëm me Tiranën. Kur isha adoleshent, fillova rrugtimin tim drejt emigracionit edhe përfundova në Itali. Por në vitin 1991, pasi Shqipëria u hap, unë vendosa të bëj vizitën time të parë në Tiranë për të ardhur dhe për të takuar kushurinë. Gjatë vizitës time të parë në Tiranë, u njoha me një vajzë me cilën rash në dashuri. Kështu që vajtjet edhe ardhjet e mia drejt Tiranës u bën shumë më shpeshta për t'i fituar zemrën vajzës. Më në fund, ja fitova zemrën vajzës. Pas pak kohësh ne u martuam, bëm dasëm, edhe unë e marr vajzën në Itali, ku jetuam edhe punuam për vite me radh. Aty ndërtuam edhe familjen tonë. U bëm me një vajzë edhe me një djalë, ku i mësuam me dashurinë për shkollën, librat për dashurinë për jetën. Në vitin 2010, ne kthehemi përsëri në Tiranë. Kësa radhe unë bashkë me bashorten hapim një biznes tonin. Edhe për hir të së vërtetës, filluam të përshtateshim shumë mirë me tregun shqiptar. Fëmijët vazhdonin studimet e larta në Itali. Gjithçka shkonte për mrekulli. Ishim goxha të lumtur. Por gjithçka ndryshoi në nëntor të vitit 2016. Ishte ora 11 e natës. Unë po kthehesha nga puna me motorin tim, një pasion i mbetur nga Italia. Kisha vendosur edhe kaskën, edhe ky një zakon i mbetur nga Italia. Po ecja me një shpejtësi normale në korsinë time, kur papritur përballë vinte një makinë. Nga çastin çast besova që ajo do të kalonte në korsinë e vet, edhe fillova t'ja bëj me drita. Por shpejtësia e makinës ishte aq e madhe sa që unë nuk pata kohë të reagoja. Atë përpjasje e mbaj mend si një film me xhirot nga dalcuara. Isha goxha i vetëdijshëm, sepse kaska që kisha vendosur nuk më la që koka të përpjasej në tokë edhe koka nuk psoi dëmtime. E di që u rrotullova 3 herë. Motori përfundoi në krahun tjetër të rrugës. Unë kisha një djegje në këmbën e majt. Një djegje aq të fortë, saqë edhe tani që po e kujtoj, mpihet një pjesë e trurit. Në ato 30 sekonda të përplasjes sime i shtrirë në asfaltin e Tiranës, pash diçka që pak njerëz normal mund t'i shohin në situata të jashtëzakonshme. Nuk lëviza, fillova të kontrolloj trupin, mos kisha ndjegje tjera, thyerje ose ndonjë ndëmtim tjetër. Fillova të lëviz gjymtyrët përveç këmbës majt. Gjithçka ishte në rregull. Kur shikoj këmbën e majt, shoh që nga kavilja dilte gjaku si uji. Shputa e këmbës ishte kthyer 180 gradë nga krahu tjetër i këmbës. Një djalë që ishte aty e kishte parë gjithë ngjarjen dhe erdhi të ndihmonte, ndalova, edhe i kërkova vetëm rripin e pantallonave për të lidhur këmbën. Bëra vetëm 4 telefonata. I telefonova ambulancës, gruas, policisë edhe një miku tim. Ambulanca për fat mirë erdhi shumë shpejt. Më pas mbriti gruaja ime. Dy mjekëve që po më transportonin për në ambulancë, i kërkova që gruan time ta marrin larg. Unë e di shumë mirë se si reagon ajo, por ata nuk mundën. Klithmën e saj, edhe sot e kësaj dite e kam për para syve. Gjatë rrugës për në spital, nuk mendoja më për këmbën, as për dhimbjet e mia, por mendoja se si unë t'ja dalë. Unë duhet t'ja dilja për familjen time. Unë isha përgjegjës për ta, për sot edhe për të ardhmen. Me të mbërritur në spital, doktori thotë që të më kontrollonin sendet personale, të më ishnin gjërat nga trupi edhe të më bënin gati për në sallën e operacionit. Unë isha i vetëdijshëm edhe e ndalova doktorin. I thash, doktor, unë jam i aksidentuar, por jo i pavetëdijshëm. Çdo vendimarrje që do merrni mbi trupin tim, do më pyesni mua. Doktori më thotë që situata e këmbës ishte shumë e keqe. Unë riskoja deri jetën. Prandaj këmba ime do prieshte nga kavilja e poshtë. Për një çast u mendova.
Unë nuk do të luaja më sport me Tim Bir. Unë nuk do kërceja natën e dasmës vajzësime. Po mirë, i thash, në qoftë se është kështu, bëheni. Gjatë rrugës që përshkoja për në sallën e operacionit, i vetmi mendimi ishte, unë do të eci. Po, unë do të eci. Unë do të vë një protezë dhe do të eci. Të nesëmën e operacionit, ngrihem edhe shok këmbën time. Nuk isha më asnjë lloj emocioni, nuk isha trishtim. I vetmi mendimi ishte ajo protezë. Protezë për të vazhduar. Edhe gjithmonë i thoja vetes, mos u dorëzo. Kur mos u dorëzo. Që i vogël ja përmendja vetes, kur mos u dorëzo. Dorëzimi do të thotë vdekje. Doktori vjen edhe më thotë që unë mund kisha shans për një protezë, por për të arritur deri tek proteza do të më duheshin 4 operacione. Të 4 operacionet do të ishin shumë të vështira. Vendosa që këto 4 operacione t'i bëjnë në shtëpinë time në Itali. Edhe vendosa t'i bëjnë në Bologna, një spital të specializuar 200 vjeçar. Këto operacione ishin shumë të vështira, por periudha më e vështirë, gjendja ime më e vështirë ishte ajo e gjendjes familjare. Më datë 29 vjetor ishte ditëlindja e vajzës sime. Pavarësisht këshillave të mjekut mos dalin nga spitali, unë dola. Nuk kam munguar kur në ditëlindjen e vajzës. Por gjëja që nuk miqet nga mendja është se unë shkova ditë në ditëlindjen e saj me një këmbë edhe pa dhuratë për të. Ishin festat e fund vitit. Në sytë të gjithëve ka lumturi, por në sytë e familjarëve të mi kishte vetëm trishtim. Me datë 5 janar, unë gjithmonë me Tim Bir dalim edhe këmbejmë atë birën e parë bashkë. Sapo kishte rënë bora e parë edhe asfalti kishte ngrirë. Unë marë patericat edhe nisem drejt makinës për të nisur me Tim Bir për të kthyer atë birën e parë të vitit. Unë me patericat unë nuk isha mësuar akoma mirë. Njëra nga patericat më rëshket edhe këmba ime përplaset në asfaltin e ngrirë. O Zot, kisha një dhimbje të mëshme. Dhimbje të mëshme dhe mendoja që unë kisha prishur mundësinë time të vetme për protezën. I mbirë më ngrenë shpejt, më ngarkon shpejt në makinë dhe nisemi me një shpejtësi për në spital. Të nesërmen, doktorët më thonë që unë nuk kisha rrezik për protezën. Këmba ime nuk ishte psuar dëmtim serioz. Unë pa e prisja të protezë si a i fëmia që preta të dhuratën e babagjyshit vitit të ri. Për mua e protezë ishte ardhmja ime. Unë do të vrapoja edhe do të bëja sporte me Tim Bir. Unë do të kërceja natën e dasmës vajzësime. Dita e protezës erdhi. Isha goxha i lumtur. Ndërryrja shkoj shumë mirë. Proteza u vendos, por kisha një periudhë gjatë rehabilitimi, mundesh një periudhë gjatë rehabilitimi, psikoterapik edhe fizioterapik. Mjekët filluan të më mësonin që unë të ecja më shpejt, të notoja, gjithçka po shkonte shumë mirë. Unë atë protezë e bëra pjesë timen. Po, edhe sot jam shumë krenar që jam këtu përpara jush për t'ju treguar këtë histori. Unë ja dola. Po. Unë ja dola. Ato 30 sekonda i shtrirë në asfaltin e Tiranës, unë pash 45 vitet e mia. Ato 30 sekonda i shtrirë në asfaltin e Tiranës, unë pash edhe si do t'ishin 45 vitet e ardhshme të mia. Por sot, unë jam krenar që jam këtu për të treguar historinë time. Po, unë këtë histori do t'ja tregoj edhe nipërve dhe mbesave të mia. Unë ja dola. Po, unë ja dola. Faleminderit. Për mua ishte një leksion shumë i hapur për kurajën njerëzore, për dashurinë njerëzore dhe një leksion për dashurinë e familjes. Faleminderit Lazim Latifi.